Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Felendirimet Allahu Teala ve Celle salavat et peygamberit aleyhi salatu ve selam. Cikli i ligjërata ve besimi i muslimanit. Çështja e radhës në këtë cikl është se besimtari obligohet me besu edhe me punu me atë që ka ardhur nga pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem. Nga sa njerëzit e tillë e ka kërkuar Zoti xhallahu ala prej neve dhe njerëzit e tillë pra e lyp Allahu Azze wa Jell dhe mos pasimi i pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam aludon që ne nuk kemi duke pasu një pjesë të kësaj feje. Pra të syë Allahu Azze ka thënë Kur'an wa juallimu humul kitab wa l-hikme, është aja Allahu i cili u amsoj librin o fjala për Kur'anin edhe wa l-hikme, disa djetarë kanë thënë që hikme është për qëllim suneti pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam. Andaj nuk mund të kuptohet drejt libri Allahut Azza wa Jall si duhet, përpose duke ja mbështetur hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu na urdhëron me fal namazin dhe thotë që është farz dhe obligim për muslimanin me fal, por që forma e namazit nuk sqarohet në Kur'an, e atë na sqaron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe kështu më radh, pra duhet patjetër që me shku paralel në shtrimin ndaj Zotit me në shtrimin ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga se normalisht ka sekte dhe grupe të cilat dëshirojnë që ta largojnë sunetin si pjesë e fesë ose ta ofendoj diken prej sahabive që kanë transmetuar shumë hadithe, sikurse që është Ebu Hurajra, edhe me ofendimin e tij edhe me largimin e tij do thotë që do të shlyhet një pjesë e madhe e kësaj feje, nga se ai ka transmetuar shumë hadithe nga Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhe ata që tentojnë të refuzojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, hadithet e tij, ata nuk ja dojnë të mirën islamit, por ja dojnë shirin dhe të keqen. Prej tyre ka shumë grupe, Rafidi, Xehmi, edhe grupi më modern kohën e sotit është Kur'aniyunët, grupacion i cili dohon ka dal i ri dhe grupacion i cili pretendon dhe thotë që ne mjaftohemi me librin e Zotit edhe s'kemi nevojë me fjalët dhe hadithet e pejgamberit, sa nuk e dim se ato a vijnë kinse sakt apo nuk vijnë. Normalisht Allahu Azza wa Jall e ka rujt këtë fe, Zoti Xhella Wala e ka rujt këtë Kur'an edhe këtë sunet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ka dërguar dietar dhe ulema të cilët me përpikmëri janë mundu pra me na përcjell njëve fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra Allahu Azza wa Jall në shumë vende në Kur'an na ka obliguar që me pasu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe se mos pasimi i pejgamberit dhe mos pranimi i sunetit e tij nuk është pra plotësimi i imanit, apo nuk është pra ai i cili e refuzon totalisht sunetin e pejgamberit ka refuzuar fen e Allahut Azza wa Jall. Pra dashur Allahu Azza wa Jall ka thënë: "Wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima." Kush i nështrohet Allahut Azza wa Jall, i bindet edhe kuna pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka korru një fitore të madhe. Pra e ka lidh ngushtë Allahu Azza wa Jall në shtrimin e ti me në shtrimin dhe i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe asëse nuk pranohet islami i dikujt i cili thotë që ne nuk pranojmë hadithet pejgamberit, por ne mjaftohemi me Kur'anin famlart. Zoti xhallahu ala ka thënë që pejgamberi alaihi salatu wasallam nuk flet nga hamenja e tij, fjalët e tij janë të vërteta, janë shpallën nga Allahu Azza wa Jall. Wa ma yantiqu anil hawa, në surën Najm, in huwa illa wahyu yuha. Ki Muhammedin nuk flet nga hamendja, nga epshi i tij, por çdo fjalë që flet pejgamberi alayhi salatu wasalam është shpallën nga Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka treguar për pejgamberin se që laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir wa dhakara Allah kathira. Ju keni shembullin më të mirë, pra mosër e keni kuna pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, qysh më adhuru Zotin, si më jetu me Islam, qysh më jetësu këtë fe, qysh më ju afru Zotit, çka don Zoti, çka nuk don Zoti, cila është forma më e mirë e adhurimit Zotit, ku e kemi shembullin te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj pra bie poshtë dëshira e dikujt që me thonë se mjaftohemi me Kur'an edhe nuk kemi nevojë me sunetin e pejgamberit. Çka është për çdo suneti, është për qëllim hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht këto hadithe pra janë dy lloje, hadithe mutawatir që na vijnë neve me shumë vet transmetimi pa dyshim se pejgamberi ka thënë një fjalë dhe këtu s'ka dyshim, ku
Kurse edhe pjesa e hadithe që zakonisht e kundërshtojnë grupet e devijuar është hadithi Ahad, pra i cili transmetohet vetëm nga një sahabi i pejgamberit alayhi salatu sallam. Neve më na mjafton që Allahu ka garantuar për shokët e pejgamberit, Allahu i ka garantuar me xhenet, Allahu ka zbrit ajete për besnikërinë dhe sinqeritetin e tyre. A nuk jam mjafton neve që edhe pse ky hadith është ahad, as na mjafton neve që këtë hadith me fut në punë edhe me i besu këti hadithe se sahabiu i pejgamberit nuk ka mundësi me qenë gënjeshtar, nuk ka mundësi me trillu diçka atë që se ka thonë pejgamberi, nga sa ata mas mirti e ka njohët këtë fesë e na, edhe Allahu Azogjel ka pa në shpirtrat e tyre se këto janë krijesa më të pastra dhe e meritojnë pra me qenë shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam apo shoqëria më e mirë e ndonjë pejgamberi në këtë rruzull toksor. Andaj duhet pa tjetër që pas besimit në Zotin edhe Kur'anin ta pranojmë sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam edhe ta fusim në praktik e mos të bëhemi sikur ata që e refuzojnë. Dhe normalisht dietarët musliman kanë dha hadithe sahiha, të sakta, hasene, të mira që lejohet me punu me të, edhe dhaife. Pastaj për hadithet e dobta dhaife kanë thonë ulemaja që lejohet disa prej tyre, kanë thonë në gjëra që nxisin njerëzit me punë, me bëu punë të mira, ndërsa në dispozita ahkame, akide, besim kështu me radh nuk lejohet, ose me prej halal halal haram nuk lejohet me hadithe dobta. Kurse me nxit vepra të mira lejohet veprim të tillë. Disa dietarë tjerë kanë thonë që hadithet e dobta nuk lejohet me i pranu, me i vepru as në çështjet besimit, as dispozita e as për vlerat e mira. Mjaftohemi me hadithet e sakta që janë diku mbi 10.000 hadithe të vërteta që na transmetohen nga goja e pejgamberit alayhi salatu wasalam, besnikëri pas besnikërie, sinqeritet pas sinqeriteti, edhe mendje pas mendje, e goje pas goje deri tek ne, pra këto hadithe të sakta të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe mos me paspas na nevojë për sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Allahu se kishrujt këtë sunet që 1400 vjet, pra na kanë 1440 vjet na kanë ardhur neve hadithe nga goja e pejgamberit mbi 10.000 hadithe të vërteta. Mua dhe ty na kanë ardhur. E mos me paspas nevojë për këtë sunet, Allahu azhajal nuk do ta mundsonte një gjë të tillë, por Zoti xhallahu ala e ka rujt këtë feme librin e tij, edhe e ka rujt këtë feme sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht ai cili tenton me refuzu sunetin e pejgamberit, hadithit e tij, ai e refuzon pra një pjesë të madhe të fesë Allahut azza wa jall, nga se suneti ka ardhur pra edhe si lloj komentimi, edhe sqarimi i disa gjërave të cilat ne nuk e kuptojmë në librin e Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu Allahu azza wa jall tha huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi li yudhhirahu ala ad-din kullihi wa law kariha al-mushrikun. Është ai Allahu që dërgoi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wasalam me udhëzim të drejtë, fejet e vërtetë, e për ta bërë që të dominojmë mbi të gjitha fetë, edhe pse një gjë e tillë e urrejnë i dhujtarët, mushrikët, edhe ata që janë paganë dhe e refuzojnë besimin në Allahun azza wa jall. Por në kuadër të i dhujtarëve ka edhe grupe të cilat janë të kanë tentu pra me ju vesh islamit, edhe ju mundu që ose me e mohu tërësisht sunetin, ose ju mundu që me një losë për sunetetin e dikuj prej transmetuzve të haditheve të pejgamberit alayhi salatu wasalam me të vetmin qëllim. S'ka qenë transmetuzi pikësynim, por ka qenë pikësynim pra hadithi i pejgamberit më u refuzu tërësisht. Dhe njëri për tyre që kanë folë pra grupet e devijuar ishte Ebu Hurajra, i cili domon ka qenë prej transmetuzve më të mëdhej të hadithit. Andaj ehli suneti, dietarët e ehli sunetit e pranojnë hadithin e pejgamberit sa punojnë me të, i nështronë ati, qoft hadithi mutawatir që këto s'kanë dyshim, edhe e hadithi ahad, nëse vërtetohet saksia këti hadithit e fusim në praktik, nëse vërtetohet dobësia hadithi normalisht, ne nuk punojmë me të. Pra kjo është mendimi i dietarëve të ehli sunne wal jamaa. Andaj, pejgamberi sa ka pas për detyrë mia përcjell njerëzve Kur'anin edhe mia sharru. Edhe i dërguar i Allahut normal, çu ka thonë Aisha, ishte Kur'an i gjallë, pra i fliste njerëzve edhe u komenton të fjalët e Zotit direkt. Gjykonte kur duhet të sillte ndonjë vendim apo gjykonte për diçka e kështu me radhë. Dhe fjalët e tij e pejgamberit sam quhen hadithe dhe janë shariat apo janë legjislacion për muslimanët. Dhe Allahu azza wa jall pra i adha këtë kompetencë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam duke thënë: "Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina." Fath Allahu azza wa jall, pra nuk i takon besimtarit dhe besimtarës kur caktohet diçka Allahu dhe dërguari i tij, pra që ata mos më pranojnë këtë caktim ose më zgjedh diçka. Dhe kush
e i bën gjuna mëkat Zotit në mos nënshtrim edhe pejgamberi alayhis salam i tilli ka devijuar në një devijim të qartë. Pra, llogaritën të devijuar nga Islami, ata të cilët nuk e pranojnë gjykimin me pejgamberin edhe nuk e pranojnë pra sunetin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe hadithat e tij. Gjithashtu Allahu azza wa jalla thot fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Pasha Zotin ton o Muhammed nuk kanë besu pra ata të cilët fala rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fi ma shajara lahum. Pa derisa nuk gjykojnë me gjykimin ton në mos marrveshjet e tyre. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Pra e pastaj pas këtij gjykimi, pasi të kanë pranuar ty gjykues, nuk ndjejnë keqardhje në veri edhe mlef për sunetin ton, doon për gjykimin që ty e ke dhon edhe i dërzohen tërësisht pra gjykimit ton. Pra Allahu këto tre gjëra po i lyp. Për me qenë besimtar. E para është me marë gjikus pejgamberin sa më çdo gjë që s'ndodh, mes teje bashortës, mes kolegot, kolegave dhe kështu me radhë. Me marë sunetin e pejgamberit sa më gjikus. E dyta, problemet që i ki me zjedh me sunet e pejgamberit sa më selam. Mirë po tha Allahu azza xhel, pas gjykimit, pas që ta pranon gjykimin, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. Kjo është çështja e dytë, që lyp Allahu na mirë ashtu pejgamberit. E kemi vendosur që me qenë mes meje dhe teje, problemeve tona gjykus pejgamberit sa suneti i tij. So zgjall pejgamberi, suneti i tij është zgjall. Atëherë që ish, e kemi pranuar gjykues. Mirë po, nëse ky sunet gjykimi sipas sunetit nuk është favor tondin, nëse ti nuk kënaqesh, por rebelohesh dhe ndjen keqardhje, pse pranova sunetin e pejgamberit sa ti si e pasusi sunetit? Se ke pranuar që duhet mesazhin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Edhe treta është wa yusallimu taslima. Tërsisht me nënshtru pejgamberin selam. Pra dashuri ka thon Zoti wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Atë shka ju ka dhën pejgamberin selam. Ju ka obliguar dërguar Allahut, marrani atë që ju ka ndaluar pejgamberin selam, atë lejani. Kjo është nënshtrim wa yusallimu taslima. Me nënshtru totalisht sunetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe normalisht ka shumë hadithet e pejgamberit selam dhe ka shumë ajetet Allahu azza xal që na obligojnë me pasu neve sunetin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Pra, me neve ishte kjo temë shkurt të cikli i ligjratave, pra besimi i muslimanit, me vetëm qëllim që me kuptu drejt këtë fe të pastër, të lirshme, ashtu siç ka zbrit nga Allahu azza xal dhe siç na ka servu neve pejgamberi alaihi salatu wasalam. Pra, na kemi obligim me besu shpallën e pejgamberit selam, se është vula gjithë pejgamberisë, është pejgamberi më i dashur dhe dhullat e Allahu azza wa xal, i pari që do t'i hapen dyrët e xhenetit, i pari që do të ndërmjetësojë nga krijesat e Allahut azza wa xal, se Allahu e don këtë pejgamber dhe ka lyp prej neve mënyrë të prerë me pasu pejgamberin, atë që e ka leju ai, që e ka ndaluaj, më largu prej tij rrepsisht, atë që e ka urdhëruaj, më nënshtru edhe me veprum. Deri në çështjen e radhës në teksikli gjërat e besimit muslimanit, ju lënë në kujdesin e Allahut azza wa xal, ju dëshiroj agjërim të lehtë dhe të pranuar. Zotë e di më së miri, alhamdulillahi rabbil alamin.